Pas pozitës drejtorit klubit, ku kalova... Drejtor në autotransport, në kuadrët e elektroekonomisë Kosovës. Aty kom shkue, pa e ditë ku po shkoj ta manë që kam pret, po kom bo mirë se ka qenë një përvoj shumë e mirë për mua, në çfarë gjendje i kom gjetë ata punëtorë, në aspektin e diskriminimit, të presioni hale prej sërbëve, edhe të kushteve mizerit punës, edhe dukshëm jo ku përmirëstuhet gjitha, edhe ku janë ata sot, nuk ka shansë cili është gjallë, edhe ta kanë pa unalë dërë për dore më përqafu, më thonë ku je drejtor, ku je drejtor. Sikur që ka ndodhur elektroekonomi. Mandej, prej aty, më kanë propozue jo me kërkesë temën, po kanë thonë duhet më shkue në termoelektrana, se kanë qenë termoelektranat dane si dy sisteme, dy njësi punuese, organizatët themelore punës bashkëpunje kanë qashtu, edhe kemi morë një vendim nivel të bordit të drejtorëve, këshillit po drejtuar të vërtet elektroekonomisë, me u bo fuzionimi i dy elektranave, dy njësive punuese, jo? Edhe kom shkuar në qëtë ekipin organizativ bashkë me Dau Shurën me do kuadra tjerë që jemi konë, edhe i kemi organizuar organizata me organizim, formimin e organizatës punës bashkur tash Termocentralit Kosova A dhe B, janë gjithë dhe vend si drejtori general Termocentraleve. Kemi pas një 1500 punëtorë, ka qenë një punë shumë me rëndësi, edhe me plot sfida, e me plot momente, edhe trana, edhe po dhe knasësie. Trana se sfidat në aspektin pozitiv e konë se u përmbylla i proces me sukses, u bori organizimi punëtorë, fillu me funksionu mirë, kushtet i ke shumë ideale për punë, të ardhënat personalet mira, për shembull e ku pas rrugën 1700 euro, punëtorët kanë pas deri 800 euro, s'kan pas punëtorë që kanë marrë rrugë sa në atë kohë, marrë kanë merë vesh, edhe për ushqime për këto mos flasëm, transportin organizuar me krejt, po filluan tani sfidat se filluan që ato lëvizjet politike në aspektin negativ për Kosovën si Kosovën për ne shqiptarë, që filluan tani me u shëndruar një tërmet për krejt Jugoslavinë, filluan të na mas pari, marrë autonomia e Kosovës, po dhe autonomia në organizatën punuese të elektroekonomisë, të organizata e përbërje e punuesës, SOR elektroekonomia e Kosovës, ku e kanë mijet, elektranat, dispanzeri, kjo ndërtimtaria, plot që e kanë ato, inkosje, kështu që filluan ato procese, hajde, në 89-shin, më larguam prej partije, vërtet hoqëm dorë prej partije, e mas i hoqëm dorë i dërzuam libredër dhe u deklaruam publikisht nuk dojmë me qenë muatarë partijës, edhe e morë që ato si pretekst për më largua prej detyrës avën si drejtori general të elektrana. Më larguan aty, një farë bashkëpunëtori malanë, se mos më largua prej punë e krejt, unë e pëmdogët nuk e am larguar dhe krejt vallaj tash mësë maj për fjallë. Më jo mësa ne ka largu tani dhe prej aty se unë e po isha probleme organizova sindikatën e se. Edhe më larguar prej punë tani. E kom fituat kontest ma vonë. E tash deri sa kemi qenë aty, i kemi mobilizuar punëtorët për gjithë shka. I kam një disa kumtesa nëse të bojnë punë diqka, po jetë sërbisht merën vesh ato se i pregadit shumë për me i marrë vesh opinioni, nuk i kam këtu me veti, po i kam në zyre, që i kemi shkruë edhe qka jemi shprehna e qyshe kemi kundërshtuë tendencën e elektroekonomi e Serbis për me zhbë elektroekonominë e Kosovës edhe me ja bashkangjit elektroekonomisë Serbisë, që ja pa të narrit qëllimit diku 90 disatën e pa të rbohat punë, është ka funksionu që ashtu si pjesë elektroekonomisë Serbisë,
Protestat kanë qenë gjithfare, kanë qenë mënyrave të ndryshme. Tu mbyll në për salla, tu protestu publikisht, tu mos punu disa sektora knena, edhe derisa prini situata me këto të minatorët e Trepçës, solidarizimi me ta, tani filluan presionet, filluan shantazhimet, mënyra ndryshme, marrja e punëtorëve, therrën pyetje, ekipet tona të sigurimit shtetëror tu sill, si isha kreti, koordinojsh ato punëve, kuptohet me disa djerë që mund djerë të akon shumë aty. Edhe po të mri, këto lemni për mene dhe kjo është masi sigur që po thonë, që kemi qenë partë, që kemi filluar organizimin e sindikatës pavarur. Indiri Bajram Gjornbali ka qenë një punëtor i elektronave, Edmond Dyla, Mani, edhe nuk e di edhe cili u kon tjetër, kanë ardhur qështu. E kemi siguru një status të elektronave të Sevonjës, ka qenë një qytet e vogël, një subjekt pune, edhe e kemi marrë statut, kemi filluar organizimin sindikal. Ndërkohë, ka ra ideja, hajde po shkojmë, po bisedojmë, me u konsultu dhe me dikon që apo ja merr mendja. Ju kom rekomandu me shku të Bardhyl Qaushi, profesori Indir, unë nuk e kom pas profesor, po ka qenë profesor në fakultet juridik, me kanë mbytë sërbë ato, edhe kanë shku ata në fakultet juridik, nuk e kanë gjetë, ka zbresin poshti dhe taku me Ajrullah Goranin. Ha, dje me qa po bëni kush e një ka këtë, shtu vëllë e kemë që shtu të Bardhyl Qaushi, profesor. E njofin ata, jo profesori Dyla, po njofin. Po qa pa me Bardhyli, po qështu. Shumë ide e mirë, edhe i merë ishtin atë zyrën vetë. Edhe që kjo Ajrullah Gorani ka përvecu tani ideën tonë, edhe mo nuk e kanë shuë, vetë u paraqit tani si koordinatore sa, po na nuk kemi dit atëre me lujta të lojna, më thonë të pengojmë, dikon pësoni nisa i pari këtë punë. Ajrullah i shkon për krysh, që si lujë si vaj. Mirë po kemi përkrahë tani me maksimum, edhe të kom qenë dhe ata që e kom punu, e kom kryo punën matë madhe në përpilimin e statutit të sindikatëve pavarur në Kosovës. 3 verzione i kom pregadit, vetë i kom pregadit, deri sa është aprovu verzioni fundit. Edhe ndërkohë, kur i pa ndëllojnë atë Ajrullajt, na erë puna një grupë. Une, Agim Hyseni, Ilir Tolaj, një i postë të sukone dhe nuk di kush, demonstrativisht nuk prishëm me ta dhe u të raqëm dole dhe bon një kontesë dhe mi dalë. Dhja ka ma të farë kontesë, dikuna e dikun, prej sindikatit a i vazhdoj tani mo që ashtu dhe që të lojnë atë veta dhe e qështu, ka qenë ajo punë. Për cilën vetë bëhet fjallë kjo? Për cilën vetë po bëhet fjallë për këto ngjarje që i përmendën? Këto kanë qenë vitet në 89 nuk kanë largu muë prej punës, do më ndiku 88, që atëre kur kemë këto ndryshimet e statusit e shurja autonomisë Kosovës edhe ekonomisë e krejt, në 89 thash am larguar muë prej punë. Bona këse pa di gjykate, pa ta fitu, edhe kom nejt tani ja 10 vjeta sa më rapa punu, s'kom punu në kur gjeq. Prej vitit 89 deri... Prej 89 deri ma përfundim të luftës, nuk kom punu. Kur ka përfundu lufta, tani kom filluar komunë të Shqipës. E qysh ka shkjo periuda prej fundit të 89 deri me 1999? Çfarë aktiviteti ke bërë kësaj kohë dhe... Unë e kom pas provimin e judikaturës që e kom honën vitin 1975. Edhe kom mujt çdo kohë me dalë avokat që e kon avokat tjerë. Mirë, por nuk ma ka marrë menja me shkue edhe me punu si avokat në për qëto gjykata që kretë gjykasit shqiptar u larguan, dha ndërheqje, edhe me shkue në për gjykat sërbë. Tash nuk po thonë se avokat shqiptar që e shkue, jënë mundu me i brojt që personat që denoheshin.
Po edhe e mbrojtje u konë sa po thonë sa për sy e faqe se s'ka pas kur far efekti, mua nuk ma ka marrë mendje dhe s'ku pranu me shkuë, jo marrë me punë private, një pjesë madhe të kohës se ku kalu e qëtu katon. Kemi pas 4 hektarë to, kemi konë bashkë atëre me rushitin me djemë të ambitit e sen, edhe e kom punu tokën. I kom siguru dhe 15.000 marka në atë kohë, për çdo vjet, jo kumpira, jo misër, jo anena, jo klena. Shqitorin e kishëm që atje në Prishtinë, edhe kemi kalu që ashtu nuk kom pas problem në aspektin material, e kemi kalu, nuk kemi pas, mire kemi, deri që ka përfundu lufta. Cili ka qenë aktiviteti jot në demonstratat e vitit mars 1989? Mund është me përmana e sen për qatë? Në tëllëtëni? Po. Në tëllëtëni nuk kom pas aktivitet, se kom qenë në punën, Po. Kom qenë në komunë të Prishtinës në punë. Mirë po jemi munduar me ju ndihmue sa ma pak me minimizu problemi se mos me ju dhonë kaje që ju ka dhonë, po ju ka qenë e pamundu se ka qenë punë e politikës. Unë nuk kom qenë antari partisë, po e kom pas punën si jurist, sekretar kuvendi, ma vonë sekretari për urbanizëm, një kohë sekretari këshillë ekzekutive sen. Kështu që nuk kom pas një angazhim konkret në ato sene. Kemi pas nashta një angazhim ku kemi shku në për bashti lokale, sene me bisedore, situatës edhe që aty jemi mënu kishe. Me ju tregu që keni kujdes me kopor e le qka po banje qysha në naknena, po gjdo aktivitet ka qenë atëri pa mundu, se morë për masa edhe kështu që nuk kom pas diçka me të veçantë edhe s'kom pas edhe rol të veçantë në drejtim. Ato në mendon e sen për kësaj periudhë që keni dalë për punë deri të zhvillimi i luftës, ose çka ka ndodhur që periudhë çka më e rëndësishme për ju? Për mua personalisht, po. Me të thonë drejtë nuk po kujtohet. Nuk s'po kujtohet se ju marrë me qëto sene, kom qenë krejt jashtë, po mënej jemi konë si krejt tjertë në aktivitet që ato rezistenca pasive, sene, rrëth shtyre kontributeve kemi pagu vazhdimisht si familje, 3%. Që të kuptim diqka se s'kom pas një angazhim veçantë, një mënyrë u tërhoqa se kom pas mundësi me u kyç, por nuk jom kyç. Për çfarë arsye vendosi që më u largu tërësisht për aspektit politik? Për aspektit politik, unë kam vendosur me u largu mas si ka përfunduar lufta. Unë isha kryetari i pari komunës Prishtinës. A mund është më nga tregu qysh ndodhi që kjo periudhë? Po. Gjatë luftës merrëm vesh prej kur kanë filluar qelullat e para. Po. Në komunë Podujevës kam qenë vazhdimisht i lidhur me ta. Përmes Fatmir Omollit, përmes Shefqet Omollit, Muhamet Latifi ka vazhdimisht në lodë ku pasodën ditja e manmena jo. Jo. Ku pasodën që aty gërë herëve i dyti, herëve i treti, kemi biseduar rreth organizimit, rreth mundësive që ka mundun, qysh me u gjitë në momente caktume, situata caktume, qysh ka pak me bo, ma vigilent me qenën me shgim se frigoshim për një farë akcioni, po të befasishëm diçka e sen, jo që kishëm një farë po gjithë kush me qka ka me bo një farë mbrojtje, thjesht me bajt popullësit pak ma vigilent e rreth situatët. Bini një kohë, ka pas edhe janë organizu edhe roje nate. Në krejt katunin, jënë ditë kush filan natë, kush rurë ma halë knena, në ka miskisht, ta nena në atë pjesën tjetër e sen. Dhe qështu kanë qenë ato. E qka ke pyetja falë se... Po, mas parit para se me fillu të puna e kryetare, qysh ke që periudha e luftës për juve, personalisht? Periudha e luftës, po. Kohën edhe qëfar aktiviteti ke pas? Thash që kom qenë në kontakt me ta vazhdimisht. Edhe kemi shku kur kanë dalë në Zabërq. Është në Bajgore e fshat. Atje në vendosën në shkollë. Me Shefqet Omolli kom shku 2 herë, 3 herë kom shku atje. Herën e parë kemi shku
me shefqeti dhe është majt një takim i komandantëve. Dikush prej komandantëve ka qenë prej Ebrori, ka qenë Lutfi ky Idris Shabani, komandant Luta, që ka majt atë takim, edhe komandant Daja, rreth asaj çka është detyra jo si koordinator për fshatra caktuame, për lokalitete caktuame. Me lajmëruar nëse ka një problem, nëse ka një person devijim anena knena, edhe eventualisht kuadrat që munën, ushtarët që munën mu mobilizue, me u thirr, ose ofrohen për me shkue, a me pranue, a mos me pranue. Herën e dytë, ndërkohë Iliri pat blerimi, on vetë, më tha babë, tha qështu, tha, me Iliri tha kom bisedu, tha po duhet njoftu, tha, edhe normal edhe me të vetë qa po thue, tha, unë e kom vendosur me shku, tha, me ju bashkan gjitu që kësë. Thash po ma mirë ko ka konë mos më njoftu heq. Thash se me thonë mos shko, thash s'muna me thonë. Me thonë shko, e me ndodhë diqka, nashta mos po thonë dhe ere që bile mos t'i kisha thonë. Thash që nuk mundet me ndodhë e me thonë se dihet për çka shkon, edhe kur shkon njëri me ju bashkan gjitu shtrisë edhe në luft, thash që rreziku potencial është edhe me përfundue. Qysh përfundohet, thash e për Aircraft inshallah ju përin e marrë, thash vendimin me revet. Jo tha unë e kom marrë vendimin, edhe nesët atë mas nesret e kanë marrë ka një qanë krajt në shpinë me Ilirin, edhe i kemi marrë, i kemi qurë deri në Dobratin me shëqet Humolit. E kemi kalu, bile në Dobratin e kemi kalu, e jënë kapë për pjesë për me dalë, është e farë rrugë e di mirë, edhe ku del tani atje në rrugën kryesore që shkon për Zdia, e kontin atë pjesë ka bajgora në për Podije. Jo. Edhe e shkuet djelt atje, mande kemi shkuet dhe dyër me shëqetin, kemi marrë dosene, ishte shumë nga pek, e ja qëshëm edhe kemi shkuet rrët shtyne informatë që thash për shtu mbledhje sen. Ndërkohë, këtu Karl Muhamet Latifi vazhdimisht edhe kemi biseduar, kom marrë vetëm, kom marrë zakonisht në shpim, edhe kom nejt me të, kom bisedu, kemi diskutuar për gjona ndryshme. Mande më kanë thonë, Fatmiri tha me gjitha, a mund është një rregullore, tha më ne punua, tha për funksionimin e pushtetit lokal në rrethonat luftës. Ju mullë bashkë me shokët e mi, Bajrat Mavën edhe Qazim Qerimi, kemi punu një 2-3 net, edhe e kemi bo një rregullore që me ndoj ka qenë rregullore shumë e mirë, e kemi shtyp, në zyret Bajramit, edhe ja kemi dhonë Fatmirit, ma tani filloj situata me u ashpërsu e gjithëre, me marrë kaje tjetër, fillojnë luftimet anë e grej, nuk e dija, kanë diskutuar, qa kanë bo, nuk e di veç, e kemi punu që ata. Anë që drejte po menoj, kom pas kontakte vazhdimisht me deri Lyzrit, Rameti pas shpirti, 30 po hydrit avët. Para se mu vra, jam takue një lokal të qafa. Ka qenë me 2 shokët e ti që u vra me Ilirin edhe me këtë gazetarin po e Arrejani. E kemi bisedu gjën e gjatë me ta dhe më tha përveç tira është atë balë se balëm të e kemuë. Tha, kom vendosa i kom bo krejt pregaditje, tha me marrë tha stacionin e policisë po dyje. I kom djerëzit për mrena i kom. Thash, ishala ndodhë, thash ajo po duhet kujdesi ma, thash se ko gjathash operacioni komplikuar, du të më kone e punë. Tha po, tha po e në kryu punë, krejta e nusë gjati 3 dit, edhe valla u vra Yzria, u vra Afrimi, u vra dhe këtë djali po e Arvenin. Ilirit vërtet dhe kë Afrim vëllaj me sa me ka pasaj gazetari e në po. Qka më ba, kom shkue në institut mjekësis ligjore. Mora veshit të Figashi, ka me kryu obdukcionin e njëve. Me të Fiku një mdjof sa kom punu si gjykatës. Edhe ku i shite dugoja, ku kanë djelë të abitit tash dugojnë aty.
Ulla e grova, shkova, thash doktor, thash qështu, thash shumë, thash hyzëri, thash shekon, thash si mas që sa i vija, thash një uftën. I liri, është djallë i ilmi Durbishin, thash i mine kam shok, thash këtë djallë i shok i tyne, thash jo me intereson, thash me i po që ato ku foma mas pari bjerë. Po thash edhe kur ti pranësh për me bo abdukcionin, tha po tha s'ka problem, thash shko poshtë, kom shku kredi, kom shfiruar, e i kom po, edhe me durët mija, e me atë punëtorin e kapelës. Edhe dikush prej familjes tyne në kanë dimu, se s'kish edhe njerëz atërë. I kemi qu në salë dhe i kom po krejt, qysh jem kanë ata dërmuam fizikisht prej plumave, dume qfarje në ato. Është bo abdukcioni, e kom bleqë finin për tret, i kom marë, i kom shtil, edhe i kemi qitë në keret, mi kam pru keret aty, e i kemi qunë la pashticë. Jo kemi dorëzue në zonë atje, jenë për shëndet me ta, i kanë falë ato gjenaze, edhe tani i lirin e ka marë baba e vetë me vetë e kanë qunë shajkat që kanë vërros, hyzërin e kemi vërros në letancë, edhe e djali tjetër nuk e di ku vërros e gazetari. Këtu e do momente ma të rëndësishme ka dhe të tonë kohën e kom qenë në Prishtinë, nuk ju më largu asë njëherë. Gjatë luftës? Gjatë luftës njëherë kom hypën të tërë edhe jemi njësë me shkullë për shkullë, kur veç smet më gati kërkush, nuk e deshti fati shkullë deri në nanë të lezit, edhe unë nalë pak treni, diqka bëmu frigu, me thonë drejtën, ta shtash për na i që është ju eshin i marshën e selekcioneshin, mirë për nuk do dhe e nga këthyre dhe kemi mrej natën, dikur edhe 12 natës kemi mrej në Prishtinë. Gjatë kësaj kohë, sa kom qenë në Prishtinë vazhdimisht, kom krye punë dhua. Vazhdimisht kom qenë në lidhje me këta zonës operative të vapit. Kom qenë në kom dhonë informata për familje, kretë mas mori për familje teme, se të si e ka një lindur atëre, po për familje teme ku janë për krejt çdo detalj, kom di çdo moment dhe sen. I kom organizu këta të mitë që e konë në Prishtinë. I kom qitë vlerimin me bujarin, e nuk e di kush, edhe një kush u koni treti tybe në disha, në autobus e në shku për Maqedoni. Dërkohë në gjatin, Armendin edhe Gjetin, i ka marrë ushiti, i ka qu deri në Stanovë, se e dalë prej Stanovësit i shku i kanë bashkallgjitu që kësë në Majac. Atje e kanë kretë deri sa i kanë njek prej Majacit e janë dalë, këta i kanë bojt të plagosunit prej Majacit, deri këtu të ushtria në Vranidal, aty ku e kanë ma gjupt i kanë qitë dhe kanë shku, tani aty i kanë marrë tjetër kush, tyne e kanë thonë valla shkoni ka të muni se një herë peshini që edhe s'po dim ka më majt, e janë ardhën Prishtinë. Prej Dardanisi jam shku të Baci në Vranjev sa e në konë aty, vazhdimisht. Ju kom quë sena nena knena. Hakifit, kur jam shku ditën e Bajramit e kom gjetë ka hanë Bajrama njerëzit sa më ishin dashin në qëshin dhe ka toponja ku koni vendosën të miqët e vetë. Thash qua kif, thash mo mos prej, thash bajnë, thash se nuk është mo situata për më prit. Krejtve ju kom thonë, vetë së ka thonë kur zemra atë goja që më dalë prej. E që atëhere, erdë puna që mos kishëm u zbraz gati krejt, u këthyëm prap, nuk në kanë provoku, policini kemi pasën për drogë, nashta dhe qajo fati ju në që i kemi pasë e konë policie regullt, e nuk e konë ata paramilitarë, se ku ishin paramilitarët ata bëjshin domin matë madhe bëjshin. Dhe qashtu, nata ma edhe hareshme, s'ka pas hare aty e gëzushme, po edhe gëzime dhe i dhnimat natë kemi pas kur kanë hytë, kur e ka bombarduar NATO-ja,
edhe kur u nënshkru marrëveshja. Nata më e gëzueshme u konë kur ka fillu me ra bombat e para, që i filloi NATO-ja me bombardu. U theshëm me telefon sa kishëm me shoh koja nesër darët me pi, koja nesër darët me pi, kamena, edhe po kthejem tash tek e nata mas ju nënshkru marrëveshja. A ditët tanë ditën filluan lajme që u nisnin nisit i këtyre ushtarëve rusë prej Bosnës marrë drejtim të Kosovës. Edhe vazhdimisht lajme të përcjellshin, më rri këtu. Na sa u gëzuam që u nënshkru marrëveshja dhe po ndërpritet lufta, ta e prishi që ajo, kur erdhën në Prishtinë, dolën të teatri e u të bën shkjet me flambuj dhe sen, e na ishëm në Dardani, kur kanë ardhur ka Dardani, ata qëllimin e patën e kishin pas me shku në aeroport. Edhe të aeroporti ka qenë, përballë aeroportit është edhe një kësi hangar, der më të majtë në Jugosllavi i ushtrisë u konë. Aty ka pas aeroplana vendosur. Kanë kalu aty pari, edhe më thonë drejtën, që atere u dërzu me kapi një farë, treme një farë, rëqedhje një farë. Që ka ndodhë marrë me këta trupat rusës kjo protesta, ka pas në farë ndikime? Kjo protesta që tha prej serbëve dhe kjo mbledhja atyna, ka pas në farë ndikime? A jo, nuk ndikoja e kurgjë se nuk zgjati, se hini ta një këfori e sen, ato problemet ishin këfori u marrë ke me atë punë, po normal na u frigu, ta një kur i po, pse marrë ata, qysh marrë ata, që ka mu kjo punë, edhe na pengoj shumë, na pengoj. Dhe që ashtu ka tash edhe shumë detali, po kom njësë edhe me u lullë pak, po edhe me i harru ka pak, po qishtu u konë kjo punë. Jo më shku për shembull prej Prishtini e njësë gjatë luftës me fari talën dhe kemi shku në Koliq. Për Llukar e kemi mrujt Koliq. Atje ka qenë një situatë me veçinde, me shatorat, vendosën, sa familja, sa nena, sa knena. Prej tonë nuk kom mujt me i pasë, këta i kishin pas dalish, i kanë pas nisë për Prishtinë, s'kom mujt me i pa kërkan, po pash familje tira, plot e sen. E kom dhari informata tani për kredi, kom njoftu, që kjo është qito, që kjo është qito, që kjo është qito, që kjo është qito, që kjo është qito. Sa farë sen është qështë.